Në vizitën në Tiranë, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen do të deklarojë shumën financiare që Bashkimi Evropian do të japë për vendin tonë për të përballuar krizën e energjisë. Fillimisht ajo do të ketë një takim me kryeministrin e Tiranës dhe më pas me dy drejtuesit e lartë do të mbajë një konferencë për shtyp ku do të deklarojë edhe fondin që pritet të përfitojë Shqipëria. Në agjendën e saj, presidentja e KE do të zhvillojë një takim me presidentin Bajram Begaj dhe do të vizitojë kantierin e ndërtimit të hekurudhës Tiranë-Durrës. Bashkimi Evropian ka premtuar një fond prej 500 milion eurosh për vendet e Ballkanit Perëndimor për të përballuar rritjen e çmimeve të energjisë si pasojë e konfliktit Rusi-Ukrainë. Nga ky fond Kosovës iu premtua 75 milion euro, Maqedonisë së Veriut 80 dhe pritet të shihet se cila do të jetë ndihma financiare për Shqipërinë.